Një vit në udhëtim nëpër botë, nëpër Amerikë Latine, unë them që të çohesh nesër një njeri të çohet thotë do iki ta bëj nuk e bën dot. Unë nuk e di pse më ndodhi mua ky fat, po të nisem unë prapë që ta bëj prapë them se nuk mund ta bëj dot më. Se kjo ishte një rastësi. Po, do repita ai të fund rrinur, se ai të plerën se ka që të nato ky beturina prit. Shko mor barbon. Po thosha çuna, pse s'e bën dot do thoni, nuk është e lehtë psikologjisht. Se nuk është puna për lek, se lek, po doktor, po thosha për lek ti mund të kesh lek. Po të rrish rrugëve kështu nëpër geto, nëpër lagje, si kam dhe ju te bande kartonave Bogota, e mbani mend ju Bogota? Rrugëve në getot e të vesh te Thompsonat, të vesh te getot në çdo vend, unë them nuk e bën dot vlla. Nuk e di si më ka ndodhur mua çuna thjesht vetëm këtu ku jam unë jam vetëm mes xhunglës, këtu është shumë frikshëm këtu ku jam unë, tha policat sot e dëgjuat ju? Mos kalo andej, mban mend si më thanë policat e çuna, mos kalo andej se është rrezikshëm aty, e mbani mend? Mos kalo nga krahu andej tha. Me pak fjalë, të rrish një vit nëpër Amerikë Latine vetëm rrugëve, jam kam kalu dhe disa momente të vështira, po s'i tregoj dot këtu e çuna se janë shumë gjëra të frikshme, kur kam qenë spatu në mall, në kafe dhe nuk dija ça bëja, kam dalë natën rrugëve, që mund të isha vrarë me njerëzit rrugëve, kupton isha tym, Po, po thosha, një vit këtë që kam bërë unë çuna nuk e bën dot më, unë ta garantoj me jetën time. Ti mund ta bësh një vit udhëtim, të rrish, të rrish nëpër resorte, nëpër resorte, të rrish ta shtëpi, po nuk e unë them është shumë e vështirë. Pse mendoni ju shumë e vështirë? Të rrish një vit nëpër 15 shtete, o vlla, ik nëpër lagje, ik këtej, rri në hotele, ha. Domethënë, unë them është shumë e vështirë, se unë nuk e di si e bëra, as vetë s'po e marr vesh. Ça do të kjo më? O doktor, edhe po thosha doktor, nuk e di vlla, po mendoj të kem lek këtu ti doktori nga Peja. Po thosha çuna, i çuna që është bërë viral ajo video. Juve ça mendimi keni e çuna? Të bësh të aventurë dhe po prit se s'kam mbaruar unë ti të hysh prap në Kolumbi me skaf o çuna nga Panama Kolumbi të hysh me skaf prap. E kupton njerëzit s'po ikin dot në Itali, njerëzit e çuna s'po ikin dot deri Vlorë, Vlorë Lushnje. Ndërsa unë do hyj në Kolumbi me skaf o çuna e kuptoni ju? U bë virale video are çuna 1000 veta. Shkoi 1000 shikime tani are të ka vlla. U bë virale are çuna. I bëni like e tërë kësaj, re. Po pse like-i jot quhet, unë e di se s'quhet like-i im. Unë e di se s'quhet. Pse quhet like-i im? Se disha unë. Për Zotin. U bë virale, shkoi një. U bë virale, shkoi 1000 veta. I bëni like re çuna. I bëni like çuna. Hello, friend. Hello. Where are you How from? are you? I don't remember From you. Nepal. Sorry, one moment. Just one moment. I have one beautiful video. You see, look. Okay, okay. Yes, please. Tap tapping गरौँ न सबजनाले के देखाउँछ हौ उसले double double tap. Mummy सासी हेर्ने मात्र आयो अहिले। मेष होइन हौ, सिंह हो के? सिंह राशि। कहाँ मेष राशि भन्नुहुन्छ? सिंह राशि पो हो त। अन्वेष फेरि मेष राशि भन्नुहुन्छ, सिंह राशि हो के? ट्याप गरौँ ल सबै। ए, म्याक्सलाई हेर्न आउनु भएको हो के हो कुरो? Thank you. Iku bë virale kjo. Singh राशि। Thank you so much, Sia. Thank you. Thank you so much for the community feast. पनि मेष राशि हो है। Çuna, मेरो नि हो मेष राशि। bë virale, ro çuna. मेष राशि त ग्याङ्गै रहेछ नि त। O çuna. Singh राशि। मिल्छ अरे नि त, त्यही भएर सिंह सिंह सरले उडाइरहनु भएको रोज। ऊ सिंह आइसकेछ अब। 800 भोट दिन्न अरे, दिनु न, दिन्न अरे, दिनु। कसलाई दिनुहुन्छ र हजुरले? मैले दिनु। अब म अब यहाँ गोल राख्छु 800वटा। सिंह राशि पनि कम्प्लिट गर्नुपर्छ। म अब यहाँ राख्छु 800वटा। I have sure 800 vote दिने नि त। म ऱ्याङ्किङमा छु, ऱ्याङ्किङमा भएको मान्छेले। O çuna ti hiq thanë se na çan trapin. Çau na bëni follore, o çuna. O çuna, hajt ta respektojmë se gjyna Allah, hajt ta lem, s'ka gjë. Se nuk është gocë e keqe kjo. O Dursi, ere Dursi, qa me dini keti? O Durso, ti qa me dini ketë, pëlqen? Na bëni ca followre, çuna. O Bobi, o Bobi, se do dalim jashtë e plazhit tani. Më thoni kur t'jetë ditë në Evropë, re, që dal aty jashtë unë, se tani është bukur. Na bëni një followre, çuna. Po Dursi i bëra 200 euro sot, vlla, po, më gjujtën, vlla. Më gjujtën fuqishëm, po. Po çuna, jesi me like, vlla. S'jam qe për të unë, o Bobi, jam pa qe për gjë tjetër unë. O Bobi, s'ka lidhje ajo, vlla, nuk jam për lek, vlla, je gabim, vlla. Është vendi këtu që jam qef unë, nuk jam për lek unë, vlla. Unë isha i qef tërë ditën sot, s'ka lidhje leku. Mimoza, ditë sëndi, po dal jashtë unë. O Bobi, nuk jam qef për lek unë, vllai. Je gabim, vlla. Unë jam në qef se ika nga Panamaja dhe jam këtu te ky vend i bukur. Dëgjo vllai, leku nuk futot qef më se unë i kam gjëra në terezi, vlla. Unë 30 40 euro në ditë i nxjerr me sy mbyllur me TikTokun. Lek për të jetuar. Më kupton, nuk ngele shkur nga TikToku, vlla. TikToku, Bobi. O Bobi, jo vllai, TikToku nuk të leh kur pa lek. Lek për buk tu do nxjerrësh, më kupton? Këta Bobi po bëjnë miliona me TikTokun, këta tjerë po bëjnë miliona. Shumë e pesë soti kur i thash unë bëre 1000 euro, tha mos bëj këto muhabete se do 1000 euro për ditë. E kupton vlla, duan këta duan nga 1000 euro për ditë 500. Prandaj do, e kupton? Më kupton? Tona çuna. Oh, Play Nezini, Paolo Nezini, New York, si jeti vlla? Faleminderit që po gjuan vlla. 2000 shikime video, qa thua vlla, mos tall bythën. Ere mos u tall. 2000, prita marr telefonin. Jo 2000 pallos, 1190. Po jo pallosh. Jo 2000 se po të shkoj 2000 të shumë shpejt, i bëni like e çuna. I bëni like, mirë ka iku, mirë, 1500. Po bet, nami me Delin, thua ti vlla? Po pse me Delin e çuna? Ciao, i gris bythën ti. S'kam ja të merre me ty unë. Po çuna, pse me Delin mendoni ju se do bëhet nami? Me gjithmen, na bëni follow të tëre çuna. Shkoren. Nga andej nga Afrika. Ika e. Qa është ky mesazh do? Çifti më i përfolur i showbizit. Ma tu come cazzo è che non mi chiami a me mai? Come cazzo? Che cazzo è? Non mi scrivi mai o non mi chiami mai? Sempre ti chiamo io. Come? Yo también te llamé y te escribo. Non hai scritto nada, 5 dia, io non miro nada, ma vai a fanculo. Che cazzo è? Tu vuoi che vengo in Colombia io o no? Como lo que tú quieras, lo que tú quieras. Come io che quiero? Por eso yo no mando en tus sentimientos, en tu forma de ser, en lo que tú quieres. Si tú hicieras hasta lo que yo te digo, no tuviera hijos, no tuviera hijos. Sì, ma tu non scriva messaggio mai, non chiama mai. Che cazzo è? Allora io non vengo, non ti incontro, ok? Y yo te escribo y yo entro en tu live y tú me ignoras. Ah, te ignoro in mia life. E che devo farti in mia life io a te? Si yo entro, saludame normal, pues yo no entro, es que no le nada malo. Ma tu eres borracha? Ora? ¿Cómo así? Porque Ti sto hablando, sì o no? no, señor, no, señor. E non me gusta no señor, io non sono señor. Pero es que siempre me estás preguntando lo mismo, no es así. Ti sto hablando. Vado a Cali o arrivo in Medellin? Te gusta incontrare con me o no? Tú sabes que sí. Sabes que sí. Todas las que me has- Sí, a pesar de todas las que me has hecho, Però quando io arrivo in Medellin tu devi cambiare WhatsApp, telefono, todo. ¿y tú qué? Io devo andare avanti, tu devi lasciare todo. Tú me debes eliminar el número de Yamile, de esta, de aquella. Escúchami a me. Tu, Eh, quando io, se io arrivo in Medellin, se capirà che tu me amas o no, esta si comprenderà in una settimana. Tu cambiare todo, WhatsApp, telefono, todo, ok? ¿Y tú qué vas a cambiar por mí? Todo que te gusta. Anch'io para ti. Bueno, Tu cambias todo? si tú cambias algo por mí, Cosa tú quieres que yo cambio? ¿Qué tú quieres que yo cambio? que me respetes y que me quieras como yo te quiero. Te respeto, prendiamo un buen appartamento in Medellín, no un appartamento de merda, donde vives tú. Prendiamo uno bueno, con cucina grande, pulito, nuevo. Vivere come persona normal. Ok, ¿Te gusta? estoy de acuerdo. Sí, estoy de acuerdo. Però tu, can- tu cancellare tua amicizia tua vecchia. Todo fanculo. Ok? Ok, está bien. Sì. Ok? Ok, está bien. Ok? Ok, está bien. Sì. ¿Te Pero gusta? tú me... Sí, Va bene. sí me gusta, pero es lo que te digo. Si me falta de respeto una sola vez, no te vuelvo a perdonar más. Io ti tengo come principessa, principessa. Tu sei la regina, principessa. Ti andiamo in ristorante, ristorante bello, bere vino come Oh, bere vino come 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 no come merda immensa. Ti porterò nel miglior ristorante che esiste in Medellin. Como tú quieras. Io non so, io lo sento. Ok. Tu vuoi stare? Sí. Io lascio todo la chica, todo, cancello todo. Bueno, perfecto. Yo No sé que tú chicas, eres- nada, solo ti. Mm. Mientras tú no estés con ellos, yo siempre voy a estar contigo. Va bene. Ci sposiamo, facciamo documentos, viviamo todo insieme. Ojalá no me vayas a volver a engañar. No alcohol, no caffè, nada, vita normal. Sí. Tu no più alcol, io no nada. Solo una volta a due settimane io fiesta. Tu no, No. No quiero más. tu no alcol. Tu no alcol. Prendiamo appartamento bueno, appartamento con camera pulito, con cucina grande. Vivere come personas, normal, no come tu vivi allá. Yo también vivo normal. Pobre, soy una persona humilde, pero... Sei povera, però eh, appartamento tuo non mi gusta. Dai, No me- va bene o no? Yo también quisiera estar mejor, pero la situación económica y las cosas, Dios hace tus cosas perfectas. Tu lasciare todo. Tú sabes que yo siempre he estado aquí para ti. Va bene, ciao. Vai a dormire ora. Ok. Eres muy linda, eres la donna más bella que yo mai. Ehi, scusami. Tu eres la donna che mi dà más adrenalina nella mia vita. A mí tú también me hace mucha falta. Ti voglio bene mucho e ti aiuterò sempre, anche se io e tu finisci, quando io avrò denaro, se un dia avrò mucho denaro, ti prometto che ti comprerò casa in Medellin. Se io avrò 1 milione di dollari un dia e tu e io finisci, io ti, ti aiuterò sempre. Dai, ciao. Mua. Dai, Se puede. vai a dormire ora. Po që ju thoni qa doni, po ju flisni këtu, mashtron rem. Ju që flisni nuk me njihni mua dhe nuk e dini. Ju keni jetën tuaj, bëni qa do, ta qa të do ju s'kam qa të doni, po unë këtë fe- femër e çuna e dua, e kam gjanë, edhe i kam thënë gjithmonë, edhe sikur ti të gjesh tjetër, i kam thënë, që unë me ty mos shkojmë, unë do, do ta mbaj misin me ty, edhe dhe unë do ta ndihmoj të goca çuna. Do thuash ti Bobi pse se unë vetëm dje i çova 30 euro. Se merri gjynah s'kishte lek. Kurrë s'do ta lë këtë Bobi, kaq them unë ty. Ti mendo ça duash vlla. Unë e dua këtë gocë dhe e kam xhan dhe më vjen gjynah për këtë njeri. Nuk flas me unë. O shok. Kjo Më vjen gjynah për këtë njeri kur isha te shtëpia e kësaj që e pash për këtë njeri kur isha te shtëpia e kësaj që e pash për këtë njeri kur isha te shtëpia e kësaj që e pash që hante urie se unë kam vujtur vetë siç kemi vujtur ne shqiptarët edhe te shtëpia atje që isha atje u habita Do thoni ju çuna pse e dua këtë gocën se unë po vete 47 vjeç o çuna po shkoj 47 vjeç ku do vetem shumë unë në këtë moshë Jeta është e shkurtër s'dihet ça ndodh nesër Jeta është e shkurtër s'dihet ça ndodh nesër Jeta është e shkurtër s'dihet ça ndodh nesër Pse mos të rri me ton çdo gjë mua ndihem i lumtur kur rri me te Në 20 vjeç Unë dhe 20 vjeç e çuna shkova 70 vjeç 70 vjeç ti ecë me bastun Me bastun Edhe sa për bazën e çuna po u them tërve ju që nuk keni haber nga jeta mos ma merrni për ofendim ju që jeni në moshën time dhe mendoni të bëni lek të pist jo të pist punoni me këto gjëra akoma s'e keni kuptuar që nuk është leku gjithçka domethënë unë duhet të jetoj e çuna Ta jetoj jetën time thjesht si dua unë, pa problem, pa stres. Edhe unë TikTok-un shyqyr zotit e kam, lek kam, dy shpi kam, dy qan kam, i fusi të shiti marri 100 euro. S'më rruhet fare dhe jetën e bëj si dua, kështu që çdo njeri bën jetën e vet, o dursi një sekondë, se du të flasim me njerëzit. Tani e çuna ju do thoni që të rrezikoj unë tani e çuna në moshën 47 vjet filloj rreziqet ja unë du ta jetoj jetën unë dua jetë të qetë o Bobi unë jam unë s'jam thua ti s'ka pa lek po ti si di punët e mia unë e kam bankën tërë jetën vlla o Bobi TikToku është si një bankë pa fund për mua që hyn lek çdo ditë je dakord ti TikToku s'ka për vdekur kurrë e dyta Ndonjë gjë e re në horizont do dali për ne. Ore mu duket se kam vetëm një mustaqe vlla. Për zotin e madh. Po shko kam shumë e një moda, ta heq këtë fare këtu të ri me një. Po thosha, dy shtëpi kam, dy qane kam, ça mungon asgjë. Do me thënë, këtë gocën e dua, do ta bi edhe në Shqipëri, do shikoj jetën time me Delin e kam aty, Amerikën Latine, Ça doni me nga jeta, ça do njeri e çuna nga jeta? Të kesh bredhur tërë botën e çuna, prit që ta çoj çik të barbonin. O Pinjollo, jam në një vend prit, ti e ke për lojë o lungo, sa jo të dha trupin këto tjerat me lek. Ti e ki për lojë. Ça thot ky valla? O Pinjollo, Jam në kufi me Kolumbinë do iki me skaf i pari shqiptar që bë Amerikën Latine me skaf o vlla tine me skaf o vlla tine me skaf o vlla domethënë do kaloj në Kolumbi vllaçko në Panama City ja ta tregoj ku jam o pinjoll a je qaty ti ti a je ai pinjoll i famshëm o vlla ja vlla ja re vlla shoku është lungua Kemi dhe varka këtu e vlla O pinjoll kemi dhe varka këtu ani e vlla Kemi dhe pishinë Ja re vlla Kemi dhe varka këtu për Ja Ja Plus e çuna Sot folëm, e dini vetë, ju e dëgjuat vetë, po unë hoqa zërin që do na ndihmojnë me kalu në Kolumbi, e dini vetë ju. Po jetën tënde se bën kush vlla. O Albania Boy, do me ta them diçka ça më tha njëni në Dubai. Re vlla. Më mori një çun gango, po mos flas shumë. Një kok, jo nga ata të mëdhenj, më tha për zotin lart tha dhe unë s'po Më tha për zotin lart tha dhe unë s'po e bëj edhe që për kokë plakës s'po të rrej. Të betohem për plakën më mori njëri, më tha, ore as me lek po them. Unë tha po rri mbyllur si legen me. E dini vetë ju atje se te puna ti tha ke bredh 15 shtete, ha pi si duçja dhe kishte drejt ai. S'po e bëj dot as unë tha. Jetën që po bën ti tha. Mos u beto të be... Më kupton opinion, jo se unë po bëj në jetë kush e di, se unë jetë me fasule dhe salçiçe. Po të paktën Po vlla, pishina s'mungon. Dhoma s'mungon, kondicioner kam. Birra i kam pirë katër. Katër pjata fasule. Ato buza. Dua tani pi, ça do me njeriu nga jeta, vlla? Ha, pi, bridh, kjo është jeta, vlla. Tani, jetë e keqe është kur s'ke ça t'hash, kur s'ke të lëvizësh si legen. Unë i kam tëra, vlla. Nesër iki në ishull, unë, për shembull në Isla Grande, o, o pinjolli, jo, vlla, po po thosha, ti pinjolli s'qenke ai, ti qenke fallco, vlla. Ky pinjolli na e futi e çuna. Na e futi ky pinjolli, shundi, nuk është ai i Olta Azarit, është tjetër ky. Na e futi e vlla. Thashë se unë kisha dy pinjolla. Po ti një met veta ke aty e vlla. Një met veta ke aty e vlla. Një met veta ke aty e vlla. Ne ma, dal shikoj çik e vlla. Apo ti je, ku di gjë unë e vlla, s'marr vesh unë. S'të njoh e vlla. Unë dua të vërtetin, s'dua të fallco e vlla. O, zoti i madh. O, veç sa ka unë ti gjë unë qa bëj ato pinjoll, po thosh, ha? Më fal. Gjo çikë re vlla. Sa më mungon mua? Ha, pi, bredh, marr hotele, kudo, qa është kjo është jeta, vlla? Jeta s'do të thotë pinjoll, veç të hash llup, s'karkalec, sa çdo njeri e bën si do vet. Mjafton që të jesh si, mos të jesh skllav. Ti je i lirë o vlla free man të fluturosh si dallandyshet e çuna se këtu të vijnë dhe fjalët e çuna o pinjoll këtu ore vlla të vijnë dhe fjalët frymëzohesh të jesh si zog shtegtar i lirë o çuna ta dini të jesh si një si të fluturosh nëpër botë i lirë kudo ti kjo është ëndrra e çdo njeriu në rruzin tokësor. Ta keni nga mua këtë ere çuna, sot takova katër norvegjez këtu, katër norvegjez e çuna, 80 vjeçar, ata bridhim ishin këtu nga Norvegjia, 80 vjeç o çuna. Më kupton? Ça dua unë me nga jeta, o çuna, të flasim realitetin. Ha, pi, fasule, mish, bridh botën, pri, be, kjo është jeta, vlla. Ça do me njeriu vlla, lek si asgjë njëherë. Ta keni nga mua çuna. Kur ti sëmuresh për lek ke marr vetëm qafë, në momentin që ty leku dëgjoni ça më ndodhi mua në Itali ta mësoni. Filloja unë bëja lek të madha çuna. 20.000 euro java. Kish raste bëja 20.000 euro java, vinte dengu me lek. 20.000 euro në javë çuna për kokë plakës po u gënjej. Vija u thosha vras dhe Berlusconin. Arriti momente çuna ikën vitet. U punoja çuna në, në Itali, punoja lek të madh, bleva dyqanet unë 300.000 euro dhe shpit, bleva dy Audi të rinj, një për mua, një për plakun, rregullova punët e mia. Në fund e çuna do t'i u smura unë vlla. Rri e punoj ikën vitet më tha njeri ore, më vjen një shok aty një ditë në benzinato po pija kafe unë. Të tërë çunat e vjetër kishin ikur vetëm unë kisha ngelur, nja tre veta. Se këtyre u prishën punë mua mesin terezi. Tha, O Lugo, prap këtu qenge ti, më tha mua, si se ke lënë akoma këtë punë, tha, po ika re budalla, tha. Ika re boll, tha, 20 vjet ke, ke prish 8 milion euro i ke bërë, ke ngren ke pi si duç janë tërë botën, mos rri me budallë, do t'i ika unë çuna, arriti momentu u zhduka i lash tëra ika, ja futa Suedi. E diti që shpëtova çuna jetë e qetë se rria me frikë çuna andej rria si legen jo do më kapin jo do më vrasin jo do zihem jo do kapi shteti jo do ha noj thik do ik plumb ik do ik plumb se zihesha ore çuna njerë të gjithë janë ndjekur në fund pjesa më e madhe i keni parë filmat gangster ju të tërë mafiozat më mëdhenj e kanë ngrenë dorën e fundit e keni parë filmin me atë që do takonte çupën ai lumadhi Do takonte çupën o vlla i gënjente gjithmonë çupën se e kapnin gjithmonë atë flokgjatin. Edhe bën rrugën e fundit ai, ata ishin polica, shokët e këtij 20 vjet polica, se po më drihet mishi vlla, për zotin. Shkon ai vlla bën kur tavolinë kur i mori lekët ai, kur i tha ai po qeshin këta aty e kuptoi ai vlla. Që ja futën. O çuna e kuptoni ju? Ca filmi pa parë. Prandaj po ju them unë nuk është leku, prandaj po ju them unë nuk është leku gjithçka. Keni bërë mirë boll, tërhiquni, aty ai është më PS që tërhiqet, ai që tërhiqet e le vet, jo të leri ty. Ti është i zoti e çuna ai që e le kur kur e ka punën të ngritur dhe thotë stop. Jo kur të prishet puna aty. Se puna nuk pris, pun puna çuna të tërheq gjithmonë. Ajo mund të vazhdojë me vite. Edhe mund të digjesh ti në moment që ta pret mendja. Tani ça të them unë? Jeni dakord me mua ju njerëz? Jeta është e bukur o çuna. Goca, dhe po them dhe një gjë, nuk ka gjë më të bukur në rruzullin tokësor të bredhësh botën. Në qoftë se ti ke bredh veten time, në momentin që ti bredh botën, o çuna, në momentin që ti bredh botën, seriozisht u ke bërë 10 miliard dollar. Pse? Se ato miliardet tua më fal për shprehjen mund t'i fusësh në bythë ti kur vete 80 vjeç nuk bëjnë më punë. T'i ha çuni jot, t'i ha fëmija, po ku dinë sa njerëz e çuna. Një shumë njerëz nuk kanë tru e çuna, mendojnë se leku do i lumturojë. Nuk kuptojnë që ato lekë do që ato lekë do t'i hajë tjetri, t'i hash ti. Ti do lesh lesh e t'i hajë tjetri. E kupton ti apo jo ore? S'ko s'ka dalë ajo do t'i hajë qeni. Jeni dakord e çuna? Më kupton, ti parat s'do i marrësh me vete, o shok. Do punosh ti ti vajre Do punosh ti ti vajre 60 vjeç ku ke me lekët e tua se ai tjetri ha pi ai i fut i që këtë mbeturinën edhe se ka çarë trapin i ka bar bor muti zorra xhinj muti po thosha çuna Më mi ti ai fëmijës sa ti ai kurva thu ça them unë ça thot ky alla fëmija thot ky ça them unë ça thot ky unë po them ti ere ti ere ti që bëre lek bëre shumë lek ti ti Kur vesh 60 vjeç s'ke më takat. S'jeton dot më jetën se s'ke më takati, do rish te krevati. Nuk lëviz dot aa më dhem këma. Kupton ti apo jo ore? Më dhem kurrizi. Rri aty. Ça të them unë, ti pusi birrun Allah. Muchas gracias todos amigo. Unë, ju do të merrni ca leksione nga mua, çuna. Pse? Nuk e se unë jam një fort i zgjuar, po kam fantazi, çuna. Të gjithë ju që mendoni se jeni më PS se mua, jeni gabim. Shumë njerëz të mendojnë se bëjnë punë të mëdha dhe janë të zgjuar, thonë. Po nuk jeni, e dëgjoni lungon. E di sa ka kaluar lungu, are. O çuna, do të kesh imagjinatë në jetë, jo të bësh, nuk do të thotë se ti bën lek edhe je më i zgjuar se mua e se ty. Se shumë njerëz mendojnë që bëjnë lek dhe thonë ne unë jam i zgjuar, thotë. Po s'duket zgjuar si je tu bë lek. Se lek mund të bëj dhe je tu shit mall në Itali, del ai.